Jemi rikthyer sërish bashkë në transmetim të drejtë për drejtë. Jemi në hapësirën e të ftuarit të ditës dhe sot do të flasim për 21 janarin e vitit 2011, domos pas lajmit se Prokuroria e Tiranës ka rihapur çështjen të paktën për dy prej të vrarëve në 21 janar të 2011. Dhe un kam të ftuar në studio zotin Shkëlqim Ajdari, i cili ka qenë drejtues i prokurorisë apelit, është marrë me çështjen, ai është edhe konstitucionalist, kështu që do të flasim edhe për një tjetër çështje, po leta nisim me 21 janarin. Përshëndetje zoti Ajdari, mirë se erdhët në studio. Mirë se gjetë, Ola. Është një lajm i mirë ky që rihapen hetimet? Sigurisht që është një lajm i mirë, sepse të gjitha ato çështje që për mendimin e profesionistëve, por edhe të opinionit publik, që kanë qenë çështje sensitive dhe nuk kanë marrë domethënë zgjidhje definitive, është mirë që të hetohen. Nga hetimi askush nuk ka keq. Vetëm ato që mund të jenë të implikuar në këtë ngjarje, që për fatin e keq, në atë kohë që u hetuan, nuk patën prokurorët në dispozicion të gjithë vullnetin që hetimet ishin pavarë, të ishin objektive, të ishin hetime të paanshme, e kështu me radhë. Kështu që në këtë kuptim, 21 janari, dhe më thënë është një qetësim i madhë për familjarët që kanë humbur njerëzit e tyre të dashur, është një qetësim për drejtësinë e re, që sado vonë, vjen një moment ku njeriu për përgjegjës, njerëzit përgjegjës që kanë bërë vepra penale të rënda, siç është dhe ky rast, drejtësia vendoset. Hetimet rihapen për vetëm dy prej të vrarëve, Aleks Nika dhe Hekuran Deda. Do të shihet trajektoria e qitjes të plumbave nga armët që janë përdorur në 21 janar. Pse vetëm për dy në gjykimin tuaj? Po është çelur për dy, sepse këto dy viktima, këto janë pa autor. Dhe siç duket, policia ka paraqitur prova që ka mundësi, domethënë, që prokuroria të grumbullojë prova. Një nga ato është për shembull që mund të kryhet riekspertimi i gjojës, i plumbit që u gjet në trupin e Aleks Nikës, dhe mund të ketë laboratore europiane më të zhvilluara se ç'u bë atëherë, në mënyrë që të lidhin plumbin me gzhojën edhe pastaj me armën që mund të jetë autori i vrasjes. Plus prokuroria nuk është tashmë e penguar që të kryejë hetime edhe të tjera, edhe të thelluara. Edhe për këto të dy, sepse unë kujtoj Ola 10 vjet më parë që hetimet janë bërë në kushte jashtëzakonisht vështira dhe të rënda për prokurorët e shkallës së parë. Edhe në presion fort politik. Në një presion të tmerrshëm politik, edhe në një, domethënë, shumë gjëra në vendngjarje nuk janë fiksuar, jo për fajin e prokurorëve të shkallës së parë të Tiranës atëherë, por për fajin e presionit madh politik që qe. Dhe kështu që disa gjëra, domethënë, edhe mund të rishikohen në kuptimin e grumbullimit proveve. Dhe kjo mundet të bëjmë autor edhe këto të dy, por nëse provat që grumullohen dhe autorit përkatës të tyre i qonë prokurorët në një konkluzion që vrasja është bërë me dashje më shumë se dy personave në rrethana rënduse, si që kërkuam dhe ne për të pandehurit e tjerë, por që gjykata nuk në i parënoj, pasaj nuk ka asnjë lloj pengesës që të kërkojmë nëpërmjet rishikimit në gjykatën e shkallës së parë tashmë, jo në gjykatë lartë, që të prishet dhe vendimi i dënimit të tjerëve për vrasje nga pakujdesia dhe të shkojnë paketë në gjyq për të gjykuar pastaj nga gjykata për atë çka kërkuam ne atëherë, që fatkeqësisht gjykata e apelit nuk e dha. Unë kam qenë bashkë me një koleg tjetër e kam mbrojtë këtë çështje. Kurse gjykata e lartë nuk pranoi fare me kaluar në gjykim, po e rrëzoi rekursin tonë që është në dhënë të këshillimit. E kuptoj. Duke qenë se jeni marrë me këtë çështje, do doja të ktheheshim pak pas në kohë edhe të kujtonim çfarë provash arritët ju të grumbullonit për 21 janarin dhe sa veta besoni ju se kanë qenë të implikuar në këtë ngjarje. Tani Ola, çdo prokuror, aq më shumë një ish prokuror, domethënë flet me letra, flet me dosje, flet me akuza, edhe domethënë në një bisedë publike, siç po e bëjmë ne së bashku, do ishte abuzim i madh që unë domethënë të përmendja këtu ato gjëra që mendoj unë. Atëherë aq sa ju lejohet. Po aq sa lejohet. E respektoj patjetër këtë që ju that. Duhet të themi Ola që është bërë një betejë e madhe nga një betejë penale, ajo kthyen në betejë të madhe edhe politike, ju e mani mend atëherë. Po. Ku u domethënë kena qenë një situatë shumë të vështirë,
sepse presidenti i Republikës ishte njëkohësisht edhe personi që mbulonte gjykatën, prokurorinë atëherë, bashkë me prokurorin e përgjithshëm, bashkë me kryetarin e shërbimit sekret, bashkë me kryetarin e opozitës, u konsideruan gjithë puçista. Ndërkohë që puçist u bërë edhe unë, mas e 3-4 ditëve bashkë me gazetarët dhe bashkë me Olsian Çelin, që është sot prokurori i përgjithshëm. Ishim edhe ne puçista. Dhe në klima ka qenë shumë rënd. Ajo gërdeci i pari dhe ishte një janari i dyti nuk janë thjesht çështje penale, po ato kanë bërë dhe histori. Edhe histori politike në Shqipëri. Për shembull, gjithë njerëzit mendojnë për ish presidentin Topi që u akuzua shumë rënd dhe publikisht atëherë ç'ishte ky lloj shpërthimi. Dhe për mendimin tim un po e them sot publikisht, shpërthimi është zoti Topi i di vetë se ai e ka pas marrëdhënien me ish kryeministin Berisha, marrëdhënie të dy zyrtarëve të lartë. Po un mendoj se nga arsyet e prishjes së zotit Topi me zotin Berisha dhe shpërthimi asaj dite është se zoti Topi nuk ka marrë, domethënë, anësi as ke Gërdeci dhe as ke si janari. Domethënë ka qenë vullnet plot që prokuroria të hetonte me ndeshmëri, me objektivitet e tjerë. Gjë që zoti Berisha dhe tjerëve për këtë arsye? Po, unë them ndër arsyet. Unë nuk e di, po ndër arsyet, sepse ne prokurorët lexojmë nën rreshta ola. Dhe domethënë zoti Berisha, qeveria e zotit Berisha ka qenë në pozitë shumë vështirë si për Gërdecin, si për si janarin. Dhe të gjithë e dimë që presidenti Topi, zonja Ina Rama, prokurore përgjithshme, kryetari i shërbimit sekret, kanë bërë një detyrë patriotike bashkë me zinxhirin e tjerë të prokurorëve dhe gjyqtarëve, aq sa ishte mundësia. Kështu që është mirë që këtë çështje në këtë lloj kuptimi çelët edhe për gjakun e tyre që s'kan autor, por edhe për t'i treguar të gjithë zyrtarëve të përfshirë teorikisht në këtë çështje që nuk janë marrë akoma në procesin penal, ti thrasin mendjes sepse tashmë nuk mund të ndodhi që megjithëse provat ne i kishim plota, edhe unë kam përfaqësuar të çështjen apel bashkë me një koleg tjetër, ato na rrëzuan, na dhan vrasje nga pakujdesia, por trupi gjykues atëherë në apel u da 2-1. Domethënë një nga antarët e trupit gjykues ishte për të marrë parasysh akuzat tona. Tani ku ka qenë 2-1 atëherë ku ishte presioni i madh, kam përshtypjen se ka përshku 3-0 tash ose 5-0 me hetime të ndershme gjithnjë dhe objektive. Këtë parashikim keni për çështjen? Shumë mendoj. Po. Megjithatë ju e konsideruat lajm të mirë gjithsesi. Absolutisht lajm shumë i mirë. Mund të shkohet edhe përtej kaq sa do të hetohet? Pa diskutim, nuk ka asnjë pengesë. Domethënë nuk ka asnjë lloj pengese që prokuroria të hetojë edhe autorët e mundshëm të këtyre dy viktimave, por nëse arrin ti provoj, nuk ka asnjë pengesë të kërkojë prishjen dhe rishikimin e vendimit atyre që ndënuar nga pakujdesia, dhe të bëhet bashkë grupi dhe të shkojë për të gjykuar në gjykatë. E kuptoj. Siç e prezantova edhe më parë, zoti Shkëlqim Ajdari është edhe konstitucionalist, kështu që unë përveç 21 janarit do dua ta pyes zotin Ajdari edhe për zhvillimet që lidhen me komisionin hetimor për presidentin e Republikës Ilir Meta. Ky fundit këtë komision zoti Ajdari nuk e njeh si të ligjshëm. Ju si mendoni? Po parlamenti është i pavarur për të ngritur komisione, përfshirë dhe komisionin për shkarkimin e presidentit për shkeljet rënd kushtetutës. Kjo historia që presidenti nuk njeh kryeministrin dhe kryeministri nuk njeh presidentin në Shqipëri ola, këtë vitin e fundit është bërë pak e mërzitshme për publikun, me thënë drejtën. Por unë mendoj që komisioni tashmë i ka përfunduar rezultatet e hetimit. Besoj duhet të votohet këto ditë në parlament dhe nuk e di se çfarë vendimi do marri, por me kështu nga jashtë duke e parë, pa brendinë e materialeve që kanë ngurmulluar, them që shkelje ka, po a janë të nivelit që janë shkelje të rënda, apo janë shkelje që nuk cënojnë, sepse presidenti shkarkohet vetëm për shkelje të rënda të kushtetutës, dhe të përcaktuar qartë në kushtetutë, nuk e di. Kur të shikojmë materialin, edhe unë mund të kemë një mendim, por si do që të shkoj puna, si do që të shkoj vendimi i parlamentit, çështja e presidentit Meta do të çekohet nga gjykata kushtetuese. Çfarë do të thotë? Pra do vendosi shkarkimin, nëse e çën për shkarkim apo jo. Kjo sa ko do? Çekimi nga gjykata kushtetuese. Nga momenti që merret vendimi për shkarkim, çështja shkon në gjykatë kushtetuese sa ko? Gjykata kushtetuese nuk ka afate. Domethënë atje ka një sër çështjesh që janë për që presin për të gjykuar, por ndryshe nga gjykatat e tjera, gjykata kushtetuese nuk është detyruar të futi çështjet që i shkojnë në radhë. Pra jo jashtë rendit vetë. Nuk e ka këtë lloj detyrimi,
Gjykata Kushtetuese mund ta konsiderojë një ngjarje, domethënë që do zgjidhet të shpejtë, qoftë për mirë, qoftë për keq, edhe mund ta fusi jashtë rradhe për të gjykuar në Gjykatë Kushtetuese. Pra nëse bëjmë një parashikim, sa kohë mendoni se do e gjitha kjo? Nuk e di. Domethënë nuk e di, sepse por them që në momentin që mbaron, domethënë votimi dhe nëse votimi në parlament bëhet korumi për 84 deputetësh dhe shkon Gjykatë Kushtetuese, pastaj mirë është Ola që të mos rri shumë gjatë. Unë flas si një jurist i vjetër. Sepse është, domethënë, një situatë ambigue. Domethënë presidenti mund të vazhdojë të jetë president, mundet Gjykata Kushtetuese ta konsiderojë raportin dhe ta shkarkojë. Edhe është, domethënë, një institucion shumë i lartë, siç është presidenti, që është edhe me efekte të njëherëshme. Domethënë, nëse Gjykata Kushtetuese vendos me shumicë voca 5 edhe më tepër që ka shkelje të rënda të kushtetutës, ai vendim hyn më një herë. Deri atë ditë s'ka president më. Edhe duhet bësh zgjidhjen e shpejtë për mendimin tim që kryetari i parlamentit merr detyrat e presidentit derisa të zgjidhet presidenti tjetër, se nuk ma merr mendja që nëse shkarkohet zoti Meta, domethënë ky parlament që është akoma në punë çën tjetrin. Ora, edhe mund të ndodhë kjo, Ola, e kupton se Shqipëria me historinë e presidentit kulisa ka bërë. Edhe unë këtu këty edhe në studio të tjera kam thënë politikës i kam bërë thirrje, përfitoj edhe nga ky rast, në kohë jemi edhe zoti Trama, edhe zoti Basha që janë dy aktorët kryesor politik. Domethënë, u rrëzu Meta nga Gjykata Kushtetuese, bëjeni një marrëveshje të madhe dhe zgjidheni presidentin nga populli. Nga populli. Po nga populli siç e zënë gjithë Ballkani. Sa ti jam gjallë? E kuptoj. Edhe nuk jam vetëm, jam shumë Shqipëri. Tani ligjërisht ky parlament aktual është legjitim apo jo? Se zgjedhjet e përgjithshme në Shqipëri prodhuan një tjetër parlament, i cili e di do të konstituohet në shtator, po ky ka fuqi ligjore ky aktuali apo jo? Ky aktuali ka fuqi ligjore edhe për ngjarje shumë të rënda që mund të ndodhin një vendi, siç mund të jenë përmbytje, siç mund të jetë shpallja e luftës që mund ta bëjë dikush. Ky është kompetent deri 24 orë përpara se sa të mblidhet parlamenti tjetër. Kjo është fryma e kushtetutës. Asnjëherë vendi nuk rri pa parlament. Pra, disiria dhoi dhe komisioni jeti mori ngritur nga ky parlament është në kuptim të interpretimit kushtetutës është ligjor, pastaj të luftës politike ajo është gjë tjetër, por në kuptim të zbatimit me përpikmëri të kushtetutës, ky parlament është në punë derisa të mblidhet parlamenti tjetër. Po mirë, kërkesa dëshira për ta shkarkuar presidentin e Republikës është për një ngjarje e madhe, ajsa të vjet në lëvizje ky parlament? Neve i na fut në kapitullin e ngjarjeve të mëdha, Ola. Domethënë Shqipëria ka, domethënë kohë që është fut në kapitullin e ngjarjeve të mëdha. Domethënë presidenti ka pat një iniciativë domethënë për ta shkarkuar. Edhe më herët. Edhe më herët. Edhe unë atëherë e kam falendëruar majorancën sepse për mendimin tim unë e di që marrëdhëniet janë edhe kulisën politik, po atëherë gjeti një argumentim që Komisioni i Venecias i konsideroi shkeljet e presidentit që pretendonin atëherë parlamenti i konsideroi shkelje, po nuk ishin shumë të rënda. Edhe majoranca reflektoi, tha të rigjimi në zbatim të asaj që sugjeroi Komisioni i Venecias. Dhe mu më bo qefi, me thënë drejtën, se ta shto bri dashi që i përplasën njëra tjetër, vend publiku e vuan, shteti e vuan e tjerë. Do më në utrohoj që majoranca. Po ndërkoj kishte veprimtarinë e presidentit Republikës në lupën e vetë, nga aty e në vazhdim, pastaj. Marrëdhënia ndërmjet se majorance dhe presidentit është e qartë edhe për ne, juristët, edhe për ju gazetarët, edhe për publikun, që është një marrëdhënie do më thënë që nuk ka shkuar ashtu si duhet shkojshin dy institucionet larta të shtetit. Do më thënë si mund shkoj qeveria. Ju e dini si Gjykata Kushtetuese para pak ditësh dha dhe një verdikt që presidenti ka gabuar ku s'ka dekretuar ministrin Caka atëherë. Pastaj edhe sjellje të tjera që ju i dinit presidentit, që për mendimin tim jo duke hyrë brendis, po shprehet fjalit, sidomos to që ndodhen mas përfundimit zgjedhjeve, përplasje frontale me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me një fjalor të papërshtatshëm presidencial, këto nuk na prezantojnë mirë, me thënë drejtën. E kuptoj. Gjithsesi, po ju a bëj pyetjen, ju pastaj zgjidhni do përgjigjeni apo jo, zoti Ajdari. Ju personalisht mendoni se Ilir Meta ka kryer rolin e presidentit të Republikës së fundmi apo jo? E para dhe e dyta, a ju duket se ka një nxitim nga majoranca për ta shkarkuar atë? Ola, me gjithë kënaqësinë që kam për të dhënë një përgjigje, të lutem më mirë kupto,
sepse sa po të bëhet raporti i parlamentit, nuk ka rëndësi a votohet a nuk votohet, po sa po të bëhet prezencit, kemë mundësi ta lexoj. E kuptoj. Jam i gatshëm t'jap opinionin tim pas një lloj problemi, por pa e lexuar, domethënë nuk ndihem mirë, me të thënë drejtën. Për të dhënë një opinion, jo, e mirë kuptoj. Një opinion. E kuptoj. Unë kshu e mësu, unë flas vetëm me prova. E mirë kuptoj. E kuptoj, nuk bëj. Kurse për përplasjen, siç kanë ardhur punët, Ola, kjo punë duhet marrë rrugë. Se edhe kështu nuk shtyhet një shtet demokratik, një vend antar i NATO-s, një vend që aspiron për të bërë antar e Bashkimit Evropian, institucioni parlamenti, kryeministri, domethënë një përplasje, domethënë të fortë me presidentin e Republikës, me deklarata kundër deklarata, me ngritje zëri, ulje zëri etj etj. Domethënë nuk i shërben demokracisë për mendimin tim. Dhe të shpresoj, kjo është gjë shumë e rëndësishme, që parlamenti të marrë një vendim vetëm bazuar mbi ato prova që ka grumbulluar komisioni, dhe më e rëndësishme nga gjithë është që vendimi i gjykatës kushtetuese të jetë një vendim i bazuar vetëm prova, në arsye tim si pro, si kundra vendimit të parlamentit, dhe ndoshta duke përdorur edhe praktikën ndërkombëtare që nuk e pengon njëri gjykatën kushtetuese, nëse ka nevojë edhe për interpretime të konstitucionalistëve më të mirë që ka Europa, dhe të japin një vendim që të jetë i arsyetuar, të jetë i kuptueshëm dhe të jetë i pavarur. Kjo është shumë e rëndësishme në hapat e reja që kemi futur. Besoni që kjo do të ndodhë? Besoj, Ola, sepse unë kam gjuhë dhe këto kote funit që, ore, si u prodhun të antarët e gjykatës kushtetuese, ca u prodhun, do me thonë, nga parlamenti, ca nga presidenti, etj. Etj. Unë e kam thonë këtu bashkë, kemi qenë që nuk ka rëndësi se kush i prodhon. Rëndësishme është njeriu ku betohet mbi kushtetutë, dhe antarët e gjykatës kushtetuese, jam i bindur që nuk ka rëndësi lobimi. Po njeriu bëhet i përgjegjshëm, se njeriu është i përgjegjshëm do karrierë, do që dalim me dinjitet nga e punë. Dhe rasti më konkret e kemi, domethënë, tek rasti i Shtetit Bashkuar të Amerikës, ku zoti Donald Trump priste që gjyqtarët që emëroi vitin e fundit t'i kishte në krah, po ato nuk i dolën në krah, nuk morën parasysh asnjë ankesë të zotit Trump për parregullësitë që pretendon të nxjerrë. Kështu që unë mendoj dhe besoj shumë që antarët e gjykatës kushtetuese këtë çështje do ta shqyrtojnë me paanësi, me objektivitet, edhe pa ndërhyrje, edhe do japin një vendim që shpresojnë shumë të bindi të gjithë shqiptarët, që ka qenë vendimi drejtë dhe i pandikuar politikisht. Ne jemi mësuar, populli është mësuar që lufta mes dy institucioneve, presidencë, kryeministri, të jetë gati-gati e përhershme. Ju jeni ndër ata njerëz që sugjeroni vazhdimisht në çdo dalje, edhe sa herë që flitet për një çështje të tillë, zgjedhjen e presidentit nga populli. Nëse kjo do të ndodhte, ju besoni se do të shmangej kjo lloj lufte mes institucioneve kryesore në vend, dhe e dyta e ndërlidhur me të parën, pse mendoni ju politika nuk e dëshiron këtë, nuk e pranon, nuk e ofron, nuk e cakton? Sepse politika deri tani me presidentin ka qenë kulisë, Ola. Politika ka prodhuar presidenta, me gjithë respektin e madh që un kam për gjithë presidentët. Ato kanë shku presidenta se ka dash kryetari i partisë, Ola. Ato nuk kanë shku presidenta se i ka dash partia e gjerë, që do ishte minimumi, ose që i ka dash populli shqiptar. Kanë shku presidenta sepse i ka dash kryeministri, aq më shumë kur presidenti u kthye me 70.000 vota. Ndërkohë që nuk është vetëm kjo që thoni ju, po zgjidhet nga populli. Po një president që zgjidhet nga populli do bëhet me të vërtetë rolin e arbitrit, Ola. Do të ishte mbi palët realisht. Po është realisht mbi palët, sepse nuk e ka prodhuar as kryeministri Rama, as zoti Basha. Pra jo politika, konkret. Se ka prodhuar politika. Se ka prodhuar politika. Po ka edhe një gjë tjetër, se nëse politika, për shembull, qoftë majoranca, qoftë opozita, propozon një kandidat që është një dorë zgjatur e kryeministrit ose një dorë zgjatur e kryetarit të opozitës, nuk pengohet një tjetër që s'është as i kërkuar që mbledh 10.015 vjen e futet edhe një garë. Dhe publiku shqiptar ka më shumë se dy alternativa që mund teorikisht mund të qellojnë të, domethënë që janë propozuar nga dy partitë të mëdha, por nuk e bindin popullin shqiptar. Dhe futet një njeri del nga populli, do të thoshti nuk zgjidhet dot. Po mirë, ky që del nga populli mund të përfshihet edhe ta vënë në vorbullën e politikë bërjes. Pse përjashtoni ju këtë mundësi? Jo, nuk funksionon kështu, Ola. Ne po të shikojmë sjelljet e presidentëve në Ballkanin Perëndimor që zgjidhen gjithë nga populli, janë zgjedhje të cilët ato ja kanë parë hajrin. Vendet e Ballkanit Perëndimor që zgjidhin presidentin nga populli ja kanë parë hajrin në kuptimin e të qenin mbi palët, në kuptimin e marrjes së votës drejt për drejt nga publiku. Demokracia është votë drejt për drejt ose votë tërthort.
Pse mos kemi të drejtë në shqiptarët ta zgjedhin presidentin me votë drejt për drejt? Pse ta kemi jo me votë indirekte, por nëse kina as me votë indirekte? Ne e kemi, da më dhe më për hirtë kulisës politike, qa boti, qa bojon, a vojmë ambasadorët, a po vojmë zotin Topi? Jo, nuk vojmë ambasadorët, po vojmë zotin Topi, që ishte me 84 votë atëre. Dhe atëre, zoti Rama, Ola, do t'i gjejmë arkive, do t'i gjejmë, do t'i bi, bashkë me zotin Berisha, kanë thënë, këtë rallë në hiku kjo situasë, në kapi të papregatitur, se ishte po shkote vendin krizë, ku zje zotin Topi. Por në zjedhët e arshme, neve do të shkojmë me president nga populli. Jo në për kamera këto. E kuptoj. Edhe shkuën president nga populli, e quëmë 70 vota. E ngushtuën akoma më shumë. Kështu që momenti i reflektimit duhet tjetë real, po të bësh një testim për popullin shqiptar, 99% e duhet presidentin nga populli, ashtu si kundër duhet dhe disa ndryshimet të tjera kushtetuse. Ta. Dhe duke përfituar nga rasti, po shprehem edhe për një vendim që pritet të japë gjykata kushtetuese me datë 9 qershor, që do japë vendimin lidhje me ankimimin që ka bërë zoti Murrizi në emër të partisë vetë dhe zoti Patozi, në lidhje me listat e hapura, që u nisën për të hapura dhe përfunduan të mbyllura. Unë mendoj dhe shpresoj shumë, ora, që gjykata kushtetuese të prishi atë pjesë kodit zgjedhor që de facto hersi i bëri listat të mbyllura dhe të kemi edhe një zhvillim tjetër pozitiv. Se edhe ajo është me efekte të menjëhershme, që do të thotë se këtë do të pyesja, si reflektohet kjo pasta? Që do të thotë, sipas mendimit tim, është me efekte të menjëhershme. Deputetët nuk kanë bërë akoma betimin totrit, po? Dhe mund të rregullohet hersi. Zotnia që ka marr 850 vota, i le vendin një tjetri, siç është zoti Strazimiri dhe shkon parlament. Mund të ketë ndryshime të kësaj natyre, thoni ju. Po pas lloj diskutimi. E kuptoj. Ne ta shikojmë se si, sepse gjykata kushtetuese mund shprehet që thotë po, ky bie ndesh me kushtetutën, por partit, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, duhet i drejtohet partive, sepse sido që ta japi vendimin gjykata kushtetuese, për një gjë jam i sigurt që kushtetuta çdo parti e 1/3 në listës ja lënë në dëshirë për ta majtë të mbyllur. Dhe nëse prishet, atëherë një parti thotë që unë 1/3 do ta majtë të mbyllur. Edhe 1/3 ma të mbyllur. Ose gjykata kushtetuese mund të thotë efektet e prishjes së këtij ligji dhe përshtatje këtij ligji me kushtetutën do të ketë efektet në zgjedhjet e ardhshme. Unë kam qeftë të ketë efektet e menjëhershme. Se bëhet dhe një rregullim. Sa jemi në kohë? Sa jemi në kohë? Bëhet një rregullim, ata akoma nuk janë betuar, edhe se i vjedhë turp këtyre ora të partive, TPD-s dhe PS-s, se kemi sa njerëz lartë që do shkojnë në parlament me 1/3, domethënë e votave që kanë marrë të tjerët poshtë. Po për ta shluar mandatin nuk e shlojnë dot. Se i vjedh turp. Kurse po ta japi gjykatë kush do thotë, i në rregull, halal i shkoqë i Zotit, edhe shkojnë ato që kanë marrë më shumë vota, shkojnë në parlament. E kuptoj. Unë ju falenderoj shumë që ishit me mua në studio dhe analizuat gjithë të çështjet për cilat unë ju pyeta. Faleminderit. Faleminderit ju. Shkojmë në publicitet. Hapësira e të ftuarit të ditës vazhdon. Pas pak me mua në studio do të jetë zoti Skënder Brataj. Flasim për lehtësimet e masave anti-Covid. Në ndiqni.